I dashur Zoti President, të dashur kryetar dhe antar parlamenteve, koleg, është nder dhe privilegj për mua t'i drejtohem kësaj asambleje të nderuar në emër të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. I shpreh mirënjohjen time organizatorëve dhe Asamblesë Parlamentare të NATO-s për organizimin e kësaj seance të rëndësishme në një kohë kritike për rrugëtimin e sigurisë tonë të përbashkët, vetëm disa ditë përpara një samiti vendimtar të NATO-s që do të mbahet në Hag. NATO mbetet gurthemeli i sigurisë tonë transatlantike dhe një dëshmi e gjallë e fuqisë së vlerave të përbashkëta, demokracisë, sundimit të ligjit, lirisë individuale dhe mbrojtjes së përbashkët. Shqipëria është krenare që qëndron e vendosur në këtë aleancë, jo vetëm si antare, por si një kontribuese e angazhuar ndaj vizionit dhe misionit të saj. Sot takohemi në hijen e trazirave të mëdha gjeopolitike. Lufta e paprovokuar dhe e paligjshme e agresionit që Rusia ka ndërmarrë kundër Ukrainës vijon të minojë vetë themelet e rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Ne si parlamentarë, si demokratë dhe si aleat nuk mundemi dhe nuk duhet të qëndrojmë si vëzhgues pasiv. Shqipëria pas një mëdyshje ka dënuar këtë agresion dhe i është bashkuar të gjitha masave të NATO-s dhe BE-s në solidaritet me Ukrainën, përfshi sanksionet, ndihmën ushtarake dhe mbështetjen humanitare. Unë personalisht pata nderin pak ditë më parë të marr pjesë në samitin Ukrainë-Evropa Jug lindore i mbajtur në Odesa për të përsëritur edhe një herë mbështetjen tonë të plotë dhe pa rezerva ndaj Ukrainës, por edhe për të parë nga afër realitetin e vështirë të jetës nën kërcënime të vazhdueshme, si dhe për t'u bashkuar presidentit Zelenski dhe liderëve të tjerë në thirrjen për të ndaluar menjëherë këtë luftë brutale në fakt dhe për një proces domethënës që qëndrejt një paqe të drejtë dhe të qëndrueshme. Koleg, sikur bota nuk kishte parë mjaftueshëm trazira gjatë viteve të fundit për shkallëzimi ushtarak së fundmi midis Iranit dhe Izraelit, vetëm e rëndon më shumë një botë të trazuar në rregulla që tashmë është nën trysni të madhe. Shqipëria riafirmon të drejtën e Izraelit dhe i bëjmë thirrje Iranit i bëjmë thirrje Iranit të ndërpresë aktivitetet e tij bërthamore dhe të raketave balistike dhe të veprojë në përputhje me detyrimet e tij sipas ligjit ndërkombëtar, përfshirë traktatin për mospërhapjen e armëve bërthamore. Një botë që po del jashtë kontrollit kërkon që ne të jemi shumë vigjilentë të gjitha frontet, përfshirë rajonin tonë. Në Ballkanin Perëndimor, ndikimet keqdashëse vazhdojnë përpjekjet e tyre për të destabilizuar institucionet demokratike, të nxisin dasi dhe të minojnë aspiratat euroatlantike. Shqipëria beson fort se siguria Ballkanit Perëndimor është e pandashme nga siguria e Evropës dhe gjithë hapësirës më të gjerë të NATO-s. I bëjmë thirrje aleatëve dhe partnerëve tanë të kenë një angazhim të fuqishëm politik dhe ushtarak në rajonin tonë. Që me antarësimin e saj në vitin 2009, Shqipëria e ka treguar vazhdimisht angazhimin e saj ndaj aleancës dhe përkushtimin e palëkundër ndaj sigurisë së përbashkët përmes kontributeve politike, operacionale dhe financiare. Qeveria jon ka rritur ndjeshëm buxhetin për mbrojtjen dhe tashmë e ka arritur synimin prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto në përputhje me qëllimin e aleancës për ndarjen e barrës. Ne mbështesim zotimin e ri për investimin në mbrojtje 3.5% për mbrojtjen bazë dhe 1.5% për fushat e tjera që kanë të bëjnë me sigurinë. Një instrument shumë i rëndësishëm për të treguar angazhimin tonë të përbashkët ndaj besueshmërisë së NATO-s dhe mbrojtjes kolektive në të ardhmen. Në këtë mënyrë ne po modernizojmë forcat tona të armatosura, duke shtuar ndërveprueshmërinë dhe duke ngritur në vend infrastrukturë kyçe për NATO-n, përfshi transformimin e bazës ajrore të Kuçovës në një qendër strategjike për aleancën në Ballkanin Perëndimor. Por siguria në shekullin 21 shkon shumë përtej tankeve dhe trupave. Kërcënimet hibride, fushatat e dezinformimit, sulmet kibernetike dhe përdorimi i energjisë dhe migracionit si armë kërkojnë një përgjigje gjithëpërfshirëse. Parlamentet tona duhet të luajnë një rol kryesor në ligjbërjen, në mbikëqyrje dhe në diskursin publik. Ne në Shqipëri po forcojmë qëndrueshmërinë institucionale duke investuar tek siguria kibernetike dhe duke punuar për të luftuar narrativat keqdashëse që kërkojnë të shfrytëzojnë qartë sociale dhe politike. Ne gjithashtu besojmë fort se siguria jonë është ndërlidhur me zhvillimin e institucioneve demokratike, të drejtave të njeriut dhe mundësive ekonomike. Një demokraci rezistente është mbrojtja më e mirë ndaj përmbysjes nga jashtë.
Prandaj, Shqipëria mbështet partneritetet e NATO-s me vende me mendësi të njëjtë, nga Ballkani Perëndimor deri në Indo-Paqësor, si dhe zgjerimin e vazhdueshëm të aleancës tonë. Ne kemi mbështetur fort dhe kemi përshëndetur anëtarësimin e Finlandës dhe të Suedisë dhe mbështesim aspiratat e partnerëve të tjerë të kualifikuar që kërkojnë të anëtarësohen në NATO. Zgjerimi na forcon të gjithëve dhe për këtë arsye ne vijojmë të mbështesim fort politikën e dyerve të hapura të aleancës. Të nderuar koleg, ne si ligjvënës kemi një përgjegjësi unike. Roli ynë nuk kufizohet vetëm tek caktimi i buxheteve, të mbrojtjes apo ratifikimi i traktateve. Ne jemi mbrojtësi demokratik të zgjedhjeve që vendet tona bëjnë për sigurinë. Ne jemi ura midis forcave tona të armatosura dhe qytetarëve tanë. Ne duhet të garantojmë që misioni i NATO-s jo vetëm të mbrohet në fushë betejë, por të shpjegohet, të kuptohet dhe të mbështetet në vendet tona. Le ta përdorim këtë asambleë jo vetëm si një platformë dialogu, por si një katalizator për veprim të koordinuar. Le të shkëmbejmë praktikat më të mira për mbrojtjen e proceseve demokratike, për luftimin e terrorizmit dhe fuqizimin e qytetarëve tanë me fakte, jo frikë. Duke parë përpara, Shqipëria mbështet një NATO me qasje progresive, politikisht e bashkuar, ushtarakisht e fuqishme dhe strategjikisht e zhdërvjellë. Ne duhet të investojmë në teknologjitë në zhvillim, të rrisim aftësinë për të projektuar stabilitet përtej kufive tanë dhe të mbrojmë parimin si një sulm ndaj njërit është sulm ndaj të gjithëve. Uniteti ynë mbetet forca jonë më e madhe. Le të mos e marrim për të mirëqen. Në një epokë ndryshimesh të shpejta dhe kërcënimesh të vazhdueshme, NATO duhet të mbetet jo vetëm relevante, por domosdoshme. Shqipëria është e gatshme të japë kontributin e saj me vendosmëri, me përgjegjësi dhe me respekt për vlerat që na bashkojnë. Në këtë frymë dhe me këtë vendosmëri, jemi të lumtur dhe të nderuar të mikpresim në Tiranë pas 2 vitesh, në vitin 2027, samitin e parë të NATO-s në rajonin ton. Ky vendim jo vetëm tregon angazhimin ton ndaj stabilitetit, unitetit dhe bashkëpunimit, por edhe shpjegon rëndësinë strategjike të angazhimit të qëndrueshëm të NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Duke mbyllur, më lejoni të përsëris angazhimin e Kuvendit të Shqipërisë ndaj parimeve dhe objektivave të kësaj asambleje. Ne qëndrojmë së bashku në dialog, në mbrojtje dhe në vendosmëri për një botë më të mirë dhe më të sigurt për ne dhe për të gjithë. Faleminderit.